Isha las na bjen telefoni qëtu, a? Ja, las na bjen. Ka dalë dale. A e ki pa t'i kjerin, a e kon t'i kjerin? Jo. Jo, a? A sune nuk e kon pa kjerin? Se kena pa kjerin. Jo, po qash, përshkoj me pa. Edhe nuk e kena lërgë? Dhe zëmëre muziken. Sa, muziken me dhe zgudzaj? Se? Zgudzaj me shku muzik YouTube. Se? Se ta blokojnë YouTube. Po e të shojmë një një qëtu. Që qëta? E mirë, a? Ej, këqyre e ty në qëta është Battlefield 4 që në komunjojt me një shok atë. Ki lutë Battlefield 4, a? Po. Ani, a je tu ushtru, po? Po. Ani, mirë. Di ma mirë se me ci, e ko mujtë me thiki ko me. Ku? Ki jet me thiki, ej? Me thiku ko me. Ku jena kështu tash, apo ma kalzon rrugën, ku është rruga, se zdi ku me shku? Si, asu ne. Gëta në jetë reale. Ani, më rëndonë, blimë, që kanë të gojë. E. Kjo vlog është shumë i shkurt. Pse është shumë i shkurt që kjo vlog? Se së është vend i lërgë. Që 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 i fancin? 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 Që tonë kjo i shleper. Shumë oftoftë sot, nuk mundin me besu e. Damn! Ka dole, ka dole Pona shkel, pona i del në rrug, të na duhet me dole me tre. Dhet vet i komore sot me Saba. Pse? Veç, ti e i një mleti, ty du me tre shtash. Pse, re? O më stri më ti? Channelin Hamzes e kini në description, juve youtuberave tjerë, qka kom lujt me juve, krejt ju kom shly hypit, pi description arsyja se Hamzen veç e komlon kur jo me Hamzen juve ju heki pi description veç e lo Hamzen apo merë një vesh? Po një subscribe të në ju qes juve, ju e një aty gjeth amo Hamzen me kalu me kalu po do me më kalu a? Po, po një subscribe ma shumë se me cit aaa po me treq tash a? Që jena tu afru të vendi qëtu? E ka vendi për në me që e treq? Qërë? Që drejt? Ta është kjerin? Ta shim na drejt që tu edhe e këqyrim edhe kjerin ta në Shkodin motra që ka pas deshje po që qyrë pizotit ka pështu edhe do na me këqyrë Shkodin që pesha Shkodin ku sa i breshte ta lo kjerin që tu A, e për ka është Shkoda, Hamza, ka është? Qe? Ku, që shubo keri, ej. Ha, keq, ha? Kalzoj, kalzoj. Qe, stash shushoj? Shumë... Qe Shkoda? Po mdhime ta. Shqyr që ka pështu motra. Qëre, qërja shenë e faves, që këtë që ja ka ime e fave, ej. Ku? Që shubo, ej. Guma ku ka shtramnu. Aje, që e rbega jo në qelë? Jo, që zhë. Dera mirë? Po shko dërë dera o mirë, veç që kjo që u hi mranda. Që e rbega që në qelë? Që e rbega? O moj ka dhe e rbega? Ku që shë pas ka qa e? Qa kjo? Kështë qërë që ka pështu? E u pish kjo? Une nuk jom ka di... Që ato gjoma që ka jo në mranda aty. Pre, dhe që pak? Që to? Këto krejt në regull është? Këto kom të pia e dhe qëta. Ja, ja. Sa për që? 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 A gjomi kësa i të kërë? A qaj gjomi ka kërësit, a? Po një me. Që? Që këj gjom.
më thashe pas kanë lënë gjomin qelë që kuj ka kërsit e. Ik mranda ta him, ti njerë mranda të fyë që shosht. Së kam... Që pa mdo edhe te ga u konë bas që që shuqa, ik. Ik. Qërë. Ku, qërë. Ajë bek kjo të pështon, kur ta hinë dikush... E gjeri e au shpyë? Ha? U shpyë? Sko, ta shkjo ndrojt komplet si kjo, edhe ajo atje ndrojt komplet. E dhe qëta dy ajë bek jene? Qëta edhe janë edhe dy qëtu, që? Që ku për shumë? Ku atje? Po po edhe një qëtu është unë. Po se ndalë se kur ta hinë dikush unë është ato dalin. Se ja ka i qëtu për para edhe ja ka aktivizu ato. E më shkot. Që shu boj... Rruj po prejsh, se unë u prejma pak e. Një rot kap ne pas na. E qaj kjeri tjetër e pas kan hek, nuk di pse kan hek. Sko ka këtu. Ku, që kjeri, që a gjonë ne. A mo qërë ki qëri a gjonë. Kjeri, kjeri. Mshële a derë, hecë. E kini po edhe shëqyrë pëj zotit madhë që ka pështu, veç që ka thuj dorën se u pëta hupa ditë kër ko marrë vesh. Se veç ko marrë vesh që ka bon deshje së kom ditas që shosht asë kur gjo dejtë sa si më shkun së shpital. A shkun, Hamza? Nuk e kanë dzirë, po kjo u hi mranda, që ajo miro. A po kupton? Që ka bua? Po s'ka datë që jam... A u hek, a? Si fornë të thirë, aja, aja, shkum, shkum, shkum. E këtë të zemë, me cë! A shkum shpi? Po, da. Hecëm, po shkujmë ta shpi, pe bojmë qëtë video edhe... Edhe qka? Edhe tona me këqyrë të ti Battlefieldin, a? Po. Që e kina po kjerin, po shkujmë ta shpi, që do me pi mundar me bledi qka? Qëfar soki? Hamza o smutë sot së shku në shkollë hiq? 3 ditë që të shku. 3 ditë që të hadë e kade. 3 ditë sot të shku në shkollë e. Qërë një qësha smutë, që ta shmu në të më ngajtë, a mund shmë ngajtë që ka që shpejtë? Jo. Jo, a? Të eshta me qitë më ngajtë, këqyri sa mund shpejtë më ngajtë. Qëfar fëtofti që të mërë kapuqin se fëtofti? Qëfar soki pëtën? Coca-Cola. Tisha konë si ti e hold, kisha pisi Coca-Cola. Ade ton, hashtag Coca-Cola. Po në më ka pëllë a fëkës. Ami 10.000 euro, Coca-Cola, 10.000 euro. Po mos harani me hitë e Hamza Channel, me abo subscribe. Edhe fajm derit shumë që e kini gëzu djarin, s'ka flejt të natën për gëzimit, se i ka marrë 900 suba për i dit. 1.000 që të shko bo. A i ki bo alo, ja? Nimi, po i kam. Ta shi bo nimi, super. Qe fonci jem, qeni, qeni. Qeni, fonci këtina. Fonci jem. Ma bre, ma ose po ta fus qadrë në gojë dhe me ta qelë, që shtu qelë. Dhe me tre. Ma, ta shi ta fus qadrë në gojë dhe ta qelë. Ja marë ti, të nga dhe zi muzikën ti. Që policia, ullu, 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 ullu. Ullu, ullu, që policia ty. Se kona ma një mumut, ja. Aaaa. Hadë dhe zim këtë muzikë, cikë. O, po, ka në pësajt, eeeeee, së kësi lejkëte. Po në alëm shtu market, po marim diska. Qërë e soda. Soda? Kërë soda? Soda? Soda bikarbona, e, besa soda, do të mi marë mami te, këtë këmë haru. Kjo, ti ma kujtove. Ate një edhe ju me neve në market. E pra me do të gjim një fanë së market. Ato me tëri, që se shkoda? Po dhe njëjtë është. Po së është arritës. Që t'ja që i ka të mëndu se ti pja bën me gisht. Ate po shkoj market. Shko, e kamin ato të kërën. Kjenë, kjenë. Qa do me marë? Me sokë do me marë. Ka është tje? Qfar soki? Qfar soki do me marë? Coca-Cola.
Vet du, du ska imorgon morgon, Bill? Ja. Att du ska vara morgon, Bill? Ja. Så du nu var? Ombel, ja? Men att du ska se på ombel. Që to jenë fara qirume, a? Qirume, veç e qelni edhe i hani me njere kështu i pini eks, këto më pion. Hadëm. Qa përdo me marrë për burë? Coca-Cola të ftofta, e, sot, sot me gjithë. Sot bikarbon. Soda, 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 soda. Soda, soda, prit, prit. Je, që e shokja atë shku. You're gonna be okay, you motherfuckers. So. Në herën ta shpi, më po tëna me ndrejt që të video që e kina bo, edhe Hamza do me bo tëna një video për nesër e kini Block and Load, edhe cilën një është ka CSGO ose Battlefield, ku me ditë. Battlefield. Po një e ki Battlefield, edhe një dhe, na? Skotart, edhe një. Ajde, shi video në ashtë, me këqërni të une, që tash ka gjasht, hin pjesa e dy të gëtoas aty, 500 km në orë kom shku me Bugatti. Këqyre një atë video, shumë kom ju përqy, ka ora 6. 500 orë. 500 orë.